Mirë, jemi rikthyer në studio tashmë na është rikthyer në studio profesor Sazan Guri, studiues, profesor inxhinier avokat Sazan Guri. Mirë se erdhe. Do të flasim për faktikisht ABC-ja, gjuha shqipe më saktë, në UNESCO. Profesori na ka sjellë librin e tij, ABC-ja manastiri 2000 vjet mbas Krishtit, kurorëzimi i ABC-s Pellazge 2000 vjet para Krishtit. Apo jo? Po, shumë saktë. Profesor, mirëmëngjes, kënaqësi që të kemi në studio. Tash na ke bërë mungesa. Po ti kur bën mungesa, bën përgatitje shumë të mira dhe vjen me fakte dhe me teza të argumentuara. Po, ke drejt. Kështu që ja vlen dhe ajo pauza ndonjëherë. Po, rrallë dhe pak edhe saktë, nuk po kam kështu ku fjala na ka ngel tani dhe në fakt nuk është se jam i lidhur me një televizion apo me një mundësi. Je i lidhur me shqiptarët. Me shqiptarët. Ajo është televizioni për mua, shqiptarët për t'i bindur ose për t'i treguar, për t'u shfaqur gjërat të pathëna, gjërat të na keqë, gjërat të pluhurosura. Për t'i vendisuar më shumë historinë. Sepse ju thoni gjithmonë fakte dhe teza të cilat i keni studiuar edhe i keni parë. I keni studiuar për shumë vitesh tashmë. Po, flasim pak për gjuhën shqipe që ju thoni që duhet të mbrohet nga UNESCO. Gjuha shqipe, sepse është shumë e rëndësishme dhe është një gjuhë shumë e vjetër. Po, kjo është një nisim nga shumë studiusë të tjerë dhe ai që po bëhet qendra e kësaj iniciative është zoti Alban Kraja. Kjo me punën e tij titanike mund të jetë baras me një akademi të tërë shqiptare publike, bile edhe më shumë. Një i vetëm. Ndoshta edhe pa titull të mëllenj profesor apo akademik, ai ka dhe mundësinë që të vizitoj bile dhe të shtektoj ke vlerat e shqiptarisë të shpërndara, sidomos në pjesën sot Ballkan apo edhe në Europë, dhe ai është një zbulues shumë i qartë dhe i saktë i artefakteve për shqiptarinë. Dhe ka përmbledhur kërkesën e shumë studiuesve europian dhe kërkon me vërtet që të sjellë gjuhën shqipe në vëmendje të UNESCO-s, që e meriton. Ne si akademi rejnë tona me zotin Pingli, Bale dhe shumë tjerë e kemi menduar prekosh, e kemi shprehur në mënyrën tonë, edhe jemi duke u përgatitur për të bërë këtë qasje drejt UNESCO-s. Do ishte një hap shumë i rëndësishëm. Shumë i mirë, sepse me vërtet çka kemi kuptuar, unë që kam 21 vjet nga 2005 sot, po i kam kushtuar dhe shumë libra thjesht për gjuhën, jo të futem unë në sintaks, në zgjedhime, jo në këtë mënyrë, por një kritik, jo kritizer ndoshta term, një kritik, një lloj filozofie, një lloj inxhinierie të gjuhës. Zoti më ka dhënë aftësi të ditë të mbledh këto fakte, artefakte, dhe sot jam në gjendje që bashkë me kolegët e mi brenda, apo edhe ata jashtë studius, po edhe zotin Alban Kraja, ndoshta në krye, jemi afër në mirëkuptim me akademinë tonë, me Ministrinë e Kulturës, jemi gati të prezantohemi dhe të paraqitemi me vlerat e gjuhës shqipe për të marrë, e meriton që të merret në mbrojtje nga UNESCO. Po, cilat janë vlerat e gjuhës shqipe? Pse e meriton? Cilat kriteret përmbush gjuha shqipe për të qenë pjesë e mbrojtjes së UNESCO-s? Po, e para ka ABC-n më të vjetër në botë, sepse thuhet që Plini Plaku apo dhe Plini i Biri apo dhe shumë studius të tjerë kanë mendojnë dhe kanë vërtetuar që nuk është tënë që ABC-ja Pellazge Kadmi e mori dhe e qoi në 1500-ën e qoi në Etruri, ke njerëzit me tru. Pra, ABC-ja që ne kemi në manastir, që ne e kurorzuam këtë ABC, jo se ne ishim, si s'na thonë, pa gjuhë shqipe, pa ABC deri në 1908-ën. Dhe prandaj edhe libri ka titullin 2000 vjet mbas, që kemi ABC-n tonë, është kurorzim, është njëhsim, është standardizim i ABC-ve të mëparshme. Sepse po ti marrë ti zbresë, bile jo vetëm ABC-ja, po të marrë zbresë shkollën, po të marrë zbresë universitetet, pra nuk është universiteti para 1957. Po të zbresësh, të ecësh mbrapsht, ti do gjesh, ti marrë shpejt e shpejt po i tema, nuk di më lejohet ti tem shpejt e shpejt. Për shumë marrim universitetet. Atëherë, po që universitet, po që edhe shkolla, do të thotë që ka pas ABC. Po që edhe fjalorët, do të thotë që ka pas ABC. Pra, me këto 3-4 gjë element. Fillojmë. Universiteti 157 është ky i pari, kam një pyetje unë që në formë
përgjigje pasaj. Jo, sepse është në 1870-80 që Hoxha Tassini, mbasi e përjashtuar si njeri poliglot, universal, që ishte me kulturë sa oksidentale, orientale, dhe prandaj dhe hoqë nga rektor i Universitetit Publik të Stambollit, dhe japi një universitet shqiptar. Dhe Konstantini Madh, Sami Frashi, Jani Vreto, ishin studentat e këtij universiteti nga Hoxha Tassini dhe me Hoxha Tassini filloi rilindja shqiptare. S'ta e ka thënë tanet. Ka thënë Hoxha Tassini hoq para, futja kot një hoqë aty, ndërkohë ai 11 gjuhë uruguaja, s'ta e kanë thënë? Po këtu do vim pra, do vika, ma bërë pjotë në fund. Atë zbresim, Universiteti u Voskopojës, 1760, ku 60% ishin shqiptar, 30-40% e 35% e temi ishin shqiptar vle, edhe 2-3% ishin daskal grek që vinin për ta patur si të tyren, po ndërkohë ishin universitet shqiptar. Ai Grigor... Në çfarë zone ka qenë? Në Voskopojës, Universiteti Voskopojës. Ndërkohë që ishe i krahasueshëm me atë që me matë, akademia që quhet në atë kohë. Ndërkohë që Grigor Voskopojari, që ishte nëndrejtori, nënkryetari i këtij universiteti, është ai që mori që Gjermani, George von Hansi, e quante Grigor Voskopojari njeri savant, njeri i ditur, njeri gjenjal, Grigori, ose simonoid, një lloj specie e veçantë që në 1761 mori ABC-n Pellazgje me figurina në njërën anë edhe me gërma në anën tjetër, gjithë tot figurina dhe gërma. Do të thotë që për ta mbajtur popullin me 2000 vjet përpara erës sonte, i bie 14 vjet sot, të mante mend gërmën, i vinte një figurë. Për shembull, nëse ke gotën, gota ka formën e us, nëse ti bën prerje. Edhe kjo gotë në formë uje, kjo gota është që pi, kjo gota që i thonë gërma P. Gota është që pi pra. Ajo rota, një rotë që lëvis, është gërma R. Ajo zingjiri, një figurë me zingjirë, një gjë dhe një kokë, është zingjirë, është gërma Z. Ajo aja, është gërma AIN. Ajo C-ja, është ajo cinguini gjeografi që merë prushin, C-ja. Ajo K-ja është kupa, kupa që piqaj, më jepi kupuj, themin e tjera. Pra, të gjitha këto figurina kishin një gërëm në kraun e majtë të tyre. Ky Grigori tani, që i mori këto dhe gjithë kjo e fjetur, kjo ABC e fjetur në midhjeçarët e tij, jo në qindra vite, ky e mori dhe e solli në gjendje të updetuar, të përditësuar të viteve 760. Po, para alfabetit ose ABC-s së Grigorit ishte do të thotë që ka pas Universitet Voskopoja. Para këtij ishin ABC-t e Beut të Gjirokastës. Pastaj vjen Frank Bardhi, paraqiti 6 fjalor. Edhe në këto 6 fjalore, njëri për tyre ishte fjalor e pirot latin. Çfarë viti flasë? 1635. Po do thot 1635, po zbreson pra tash. 1635, ja fjalori. Ja pirot alfabetin e pirot, bravo, faleminderit që më ndihmon. Ja atje, apak ketash. Janë gërma, ajo peja, mos i nga shuka shpejt, nesem. Po, ndalojmë një nga një që ti komentoj, profesor. Ja dhe alfabeti ABC e Elbasanit. Dalojmë të infotërëgjë, dalojmë të kjo e para. Kjo është alfabeti e Pirotim. A, B, C, 1635 ku i malli Mart Parnikaj i solli i gjeti në Vatikan 6 alfabetet që përdoreshin atë kohë dhe një nga këto ishte alfabet shqiptar e Pirotim. Bile Frank Bardhi sjell dhe fjalor. Bile para fjalorëve të Frank Bardhi 1630, e ke të një Arnoldi 1470, ke fjalor Shqip, Gjermani, Shqip, Italisht, ke fjalor pra. Ndërkohë që Shkodra në 1470 shtypshkronja e parë mbas Gutenbergut ishte në obot të Shkodrës, shtypshkronja e parë. 1480 ishte në obot të Shkodrës, shtypshkronja e parë. Ndërkohë që kemi 4 bot e mëlla, Buzuk, Bardh, Bogdan, Buzuk, Bardh, Bogdan dhe do ta kujtoj edhe katër. Po, do ta kujtoj. Frank Bardhi, Gjon Buzuku, Pjetër Bogdani dhe ndonjëherë, po. Dhe pra të katërta bët e mëlla ishin gjeni që shkrujtën, u shkrujt me shari 1555. Tash vim, po pse 1555? Po jemi 1332-shin.
i cili prifti Tivarit thoshe që shqiptarët flasin dhe shkruajnë një gjuhë tjetër nga latinishtja. Pra flasin dhe shkruajnë, se po thoshe flasin, dakord, ky prifti Tivarit i drejtori është papës. Po flasin dhe shkruajnë. Flasin dhe shkruajnë. Po pse vetëm me anë të fjalorëve dhe me anë të universiteteve, se do zbresim. Po ishin shkolla shqipe, Lef Matranga 1580 kishte shkollë shqipe në Itali. Sa nuk i dim në këto, përse Po nuk mi më janë në rregull, ti them shpejt e shpejt, aq ke kodi, do më thuar pas janë mbarove. Dhe në gjua Altimari, një tjetër Arbresh, i madh studius, thotë që gjua shqipe ishte gjuhë zyrtare në Vatikan, në vitet 1550, 1580, 1600, gjuhë zyrtare në Vatikan. Po si mund të jetë një gjuhë ku s'ka alfabet? Ndërkohë që kemi zotin Ylli që është i Levisës Qelshi, i cili ka një bibliotek ku gjua shqipe në kohën Napoleonit, gjitha lutet e papës 150 gjuhë, 3-4 lutje ishin gjuhë shqipe, po gjuhë shqipe e Piroqe, gjuhë shqipe e Ilirishte, gjuhë shqipe e Arbreshve, gjuhë shqipe e Avranitës, pra në 4-5 forma gjuhë shqipe. Po mund t'jetë gjuhë tjetër ku s'ka ABC? Kur në kurës? Zbresim. Universitetin e thamë që 1870, po në kohë ke universitet në 1380 që para një jave është bërë një luftë e madhe, ku unë arrita gjeja fakte të shumë të tjerëve, ta zënë të Besir Bajramit, një studiusje vetëm ditëri, 24 orë të gjej artefakte për Shqipërinë. Sot është nga Maqedonia, për në Hollandës në Gjermani, i cili ka bërë ai dhe të tjerë, unë vetëm ditë i mbledh. Edhe Universiteti i Durrësit 1380 thjesht erdhi turku dhe qoi të universitet me atë kolegjun e tij që do të thotë studime të larta, që përgatiste mësuesa dhe profesora këtu universitet që shpërndaheshin gjithë Europën. Po ka universitet pa fjalor se jemi 1380, pa alfabet. Po 380 ato që 332 ai ka thënë prifti që e flisin dhe e shkruanin gjuhën shqipe 1332. Po vim, pastaj vjen një tjetër nga Kurbina u bë edhe. Pa edhe më herë. Që ti e merr shkollat nga 1400 në 80 në Shkodër, të kishte obotin, kishte shpërshkruajnë. Pastaj zbritet në Drisht 1380 shkollat e këtyre që në Drisht shkollë 1380. Pastaj zbret atë e thamë Universitetin e Durrësit, zbret në shkolla të mesme 7 vjeçare si e ka shkolla, edhe sikur dhe 5 vjeçare ishte, dhe e çon në 1123 shkollën e parë shqipe. 1100, ta fteksoj fort, shqiptar ku jeni. 1123, 1123. Gati para 1000. Shkollë me 5 land, edhe këta akademikët, pse sa i thonë, janë përgjigjet pyetjes. Thonë që ishe shkollë që përgatiste fetar. Pa e Universiteti Kopernikut në fillimisht në Krakov, që unë kam qenë atë universitet, në bankën ku e shullur Koperniku, po universitet fetar, i terë universiteti. Nështë kjo kishe 4 lëndë, pra, kishe aritmetik, mësohet teologjia, por mësohen dhe të tjerë. Teologjia një lëndë, por normale që ishe mesjet akoma, teologjia kishe rolin e saj shtet, në vete, normal, po 4 lëndë, dituri, aritmetik, gjuhë, lexim, ishin 4 lëndë që ishin që porosiste mësuesi, porosiste në Vatikan, atje ku shtype që në porosiste lëndë, pra, vade 1123, do të pesë edhe 100, edhe 100, të universitet dhe Marokë. Po s'kemi kohë pastaj. Jo, s'bita Marokë. Edhe nga vitet 800-900 ka qenë patriarkana në orë, Shqip, po nuk ka mundësi mos ketë universitet, patriarkana në orë, e lëm këtë me pikpyetje. Dhe në 405, kur bëhet kodiku i parë i Beratit nga Gjon Gojarti, që morën e të buan si klerikta dhe shkojnë e pirë në burg e tjerë dhe bëri kodikun e artë të përpurt të Beratit. I njatë Zamputit, që gjusi madh, italian, Arbresh, edhe thot, nuk ka mundësi, thot, që këto kodikët e Beratit, që janë 101 cop, nga 405 a i pari, dhe në 1700-101 cop, nuk ka mundësi mos kënë pasur universitet. Pra, në shektën e 5, që është kodiku i pak, ta thonë është 1 nga 3 kodikët, San Petersburg, Paris dhe Berat. është i pari, ata janë shektën e 6-7, jemi ke kodiku i parë, nuk ka mundësi këj kodik me fjalë shqipe, aty gjenë sa duhet, edhe unë i kam prurë ato, një meni, për tani, janë fjalë shqipe. Mbaj këtu të lutem. Dhe pra universiteti, i viteve 410, 20, 30, i ku, do s'besme, po, më shikominat,
Edhe që Universiteti i Durrësit, 100 vjet para, 100 vjet mbas, Universiteti i Durrësit, ku vinte mësonte Ciceroni, i cili mësonte në Durrës dhe i shkuante te Jemës, në qoftë se durrësakët nuk më tallin, se i merres goja Ciceronit, unë do rinë këtë qytet hierant Durrësit. Po edhe shkonte këtë Curilat, vinte Zaja në gojë, edhe Ciceroni përmisoi të folurën që gjë njeri që flet mirë. Zaja në Curila, bro. Vinte Zaja në gojë, edhe rregullonte gjuhën sepse i merres goja. Edhe u bë njeriu që i rishiste mendimi dhe fjala dhe gjuha. Dhe sot gjë njeri që flet nëpër muze quhet Ciceron. Ai kishte Mark Aurelius, ai emri, po Ciceron sepse nga fjala shqipe ciu, si gjuha shqipe gjuhë Cicerimash, ciu. Pra, vajtëm në universitet në shekullin e parë, ku Ciceroni në vitet 60, 50, 48, ka mësuar në Durrës. Por të mëson në Rome, çka kishte që vitë në Durrës? Durrës ishte qytet shtet në atë kohë, ishte fantastik. Po njëjta gjë perandori i parë i Romës, Augusti, i cili ka ardhur në Apolloni dhe mësoi artin ushtarak. Po se mësoi në Rome? Po këta na thonë na gënjejnë tani. Na gënjejnë shumë, na thonë që Durrësi që kishte 200 tregtar grek, 20 ta bëm si dhoma sot e Nikoliniakës, ta na thonë që qytetë i themeluar nga grekët, që gënjejnë, sepse nuk është themelu, po kanë ardhur në 627 disa tregtar Korinthas, që nuk quheshin grek, as helen, sepse nuk ishte shpikur termi koncepti helen dhe grek. Korinthët thot Pellazg, sepse në 627 para Erosonti, gjithë ishe manja Pellazia, tregti e madhe, Ancona, Brindisi, Bari, Durrësi, Apollonia, ishin porti në Semon, që kishte një emër tjetër. Pra, vate universitetet. Dhe mbylla, universiteti i parë nga poshtë është përsëri në Durrës në 450-ën që përgatiste profesora që jepin mësim në Athinë. Dhe atje në Senat diskutohesh në Parlamentin grek pse profesorët e Durrësit marrin lek njësoj si një punëtor, po sepse nuk janë emigrant, nuk janë qytetarë si bie me permisio, me leje qëndrimi në Athinë. Pra qytetarët e Durrësit, mësuesit e Durrësit, pedagogët e Durrësit jepin mësim në Athinë në 470-ën. Thuhet që baza formimit alfabetit grek vjen nga ABC-ja jo. Po. Po pritë mos dalim tu jemi. Po jo, po jemi sekondë. Po ja për se kam shqiptar që po marr leje, profesor. Të lutem. Nuk më vjen. Jo. Tani, përveç këtyre që ishim me pikpyetje që ju i thatë dhe vetë. Po. Pjesën tjetër që e kanë ardhur albanologë dhe studiues të tjerë që i kanë vërtetuar, kanë sjellë fakte. Pse nuk e mësojmë në histori? Kush është përgjegjës që ne sot, ose fëmijët që janë sot në shkolla, nuk e mësojnë këtë histori? Paguajnë lek grek, të kemi mësuar gjithmonë të del historia e vërtet e shqiptarëve, thot Nostradamus. Historia e botës shkruhet nga e para. Kjo është një. Tjetri është gjermani matematicien filozofë Leibniz. Në 1695, 1700 tha që historia, në qoftë se doni të mësoni historinë para Krishtit, biletot e i dhe shkencat para kësaj kohe, studioni gjuhën shqipe. Unë e kam kaq madhe atje. Në shtëpi Berat, më kalem, sa futesh lagja ata gjermanë ku vinë, po ata e besojnë shumë shkencën e tyre. Leibniz, matematicien filozofi më i madh, gjerman, i kohës, që atëherë, edhe sa, me 100 fjalë shqipe që mësoi përmendsh, edhe tha që qofse. Mi po e ka thënë Gjatasini, që 3000 vjet përpara Gjogja shkruaj shqip, o Gjatasini, po Gjatasini është toni, rilindas. Edhe ne na thonë tash, ata që po pyesin juve, që rilindja i duhet të thoshe kështu, që ata s'kan gabuar kur, se ka qenë savant, kanë qenë simonoid. Samir Frashi, si mund të ketë gabuar Samir Frashi, Naim Frashi, Abdul Frashi, 3 vlet, 3 dajat e gjyshit tim, bje fjale, themesh. Ja është e vërtet, po e themesh sa ka. Se zot tem që ndoshta edhe në gjurmë të tyre, edhe kjo është një betim që unë kam me veten, me grind që kam, pikërisht se jam stënipi tyre, dhe ati më thoshte babai që këtë detyrim, po bravo. Se djova baban 0-20 vjeç, promocion mësonte dhe u betova në varë babait në të shtatën që unë do të qojë frymën të ndë në fund, edhe këta jam duke bërë, por duke jam vetë për shqyqyrë zoti. E nëse dhe, se jam gati për të gjera. Jo, është moshë malë që preket, që 70 vjeç nuk është pak. Nëse, dhe këta nga thonë që rilindësit i morën këto të mira të shqiptarisë, për t'i bërë qefin shqiptarëve, s'kesh nevojë të djeli nga zgjedhja turkut, dhe i duhet shqiptarit
të bënte këto lloj folklori, që ata e kanë gjogje me bazë. Kur na infrashë thotë që kjo gjua polli helenisten, pastaj polli latinisten e tjera. Pastaj le ato të përmend gjuhë mirë, gjuhë të lira e sa e tjera. Po kanë bërë jo shpikje, po kanë bërë një risjellje të gjithë sa që unë të bëra tani. Ata e kanë sjellë me poemë, me poezi, me enciklopedi, e kanë sjellë në një mënyrë të tillë që atëre gjua shqipe do të ishte gjuhë mbrojtur, sepse gjithë studiuesit e vendeve përkatëse, Austri, Gjermani, Francë, Itali, kur donin të kërkonin rrejnë të tyre, të gjuhës, të popullit tyre, edhe mundoheshin helen dhe romak, sepse... Që njësin se dy... Po, e këta dy, sepse ka një regull pra. Në 1700, këta e soli Skënderushi, profesori matë, nuk është profesor, për ne e themi profesori matë, që mori 200 libra në Itali, mbaj mund të jelashit. Mori 200 libra dhe gjente që ajo ishte fjalë Pelazga e lexonte grek. E gjente Elin e lexonte grek. E gjente Dak, e gjente Thak, e gjente Akej, Danajt. Pse? Se ishte një vendim i mbretit ose i princit në Itali, që gjë gjë që gjenë në këtë forum, do të quash greke ose romake. Ishe vendim. Kur vjen Mussolini në 1935 apo 7, e njëjti vendim thotë që në për librat kur të përktheni, ajo edhe i kishte dy libra, kishte originalin Elin ose originalin Pelazg ose Dak ose vazhdo Akej, Danajt, edhe në përkthim ishte grek. Pra, ti gjë gjë i mësuar që a gjë gjë e kaluar e vyer është sa romake dhe greke. Prandaj edhe akademiku ju po pyesnin. Kur merr një fjalë shqipe, kuvent, thot vjen nga fjala latine konvent. Merr fjalën shqipe pal, emër pal. Thot i madhi akademik, s'ka në citat e meme, sa të janë gjithë isoj. Pal vjen nga emri Paulos, sepse është shkruar në latinisht Paulos Emili është perandori romak që erdhi legionari romak që erdhi në Kalan e Beratit dhe gjo person 2 vjeç e lart i vrau. Edhe la llogarin senat. Edhe doli emri, u shkruajti emri Paulus Emili. Edhe i themin tash ne inxhinierë tash. I them po mirë, si ka mundësi që e thjeshta vi nga përbera. Ka ekzistuar një emri Pal. Pastaj vjen Paulos. Pra Pal, unë kam në shekullin e 4 se Pali, Gjini dhe Gjoni janë 3 shok të ngushtë të Sokratit. Po Sokratin atëko nuk quhesh Greqia, Hellat, quhesh Pelazia akoma në 430 ronde Sokrati, quhesh akoma Athin, edhe Sokrati quhet bir i urtë i Athinës, nuk quhet Sokrati Helen, vazhdo, grek, quhesh akoma Pelaz. Profesor, të ndalemi pak të ky krahasimi që ti bën gjuhës shqipe me gjuhën greke. Në pamjet parë dy alfabetet nuk është ngjasojnë. Pak në pamjen e parë në shkrim të njeriu që është në sipërfaqe. Ku i gjenti diferencat dhe ngjasit? Po, prandaj e theksova. Ku janë ngjasit? Ku është në shqipje dhe ija me ija, a me ha? Për shembull, qofse peja është me kokë poshtë gota, ai e ka marrë e ka kthyer 3-4 prej këtyre germave. Do t'i shikut, po duhet ta dish pra që ka ekzistuar një ABC më pashme, pastaj vjen ABC-ja greke. Ai ka kthyer me kokë lart. Edhe ti po e pe, mi po ti herë shikon, edhe duhet ta lexosh pa Nikosilosi, i malli, e lexon se e di që kjo peja me kokë poshtë, kjo gota me kokë poshtë, është P. Në një shkrim. Në një shkrim tjetër që ti e ke me kokë lart atë, është pi prap, është P. Pi. Pra, e ti thua pi greku. Pra, e njëta gërm që ti po ta shohësh nga poshtë, edhe po ta shohësh nga sipër, varet nga shkrimi, varet nga pllaka, edhe aty e dallon që kjo ka një burim të mëparshëm. Pra, ABC-ja greke, ta i thonë alfabet grek, nga alfabeta e Fenikasëve. Fenikas janë 1200. Ta shi e vërteta. Si ishte kjo pia greke tani? Pia greke është që kur e kthen ti, pia greke është Po pra, si gotë, vjen si gotë më duket. Po mirë, po origjinale si ka qenë? Ka qenë përmbyse pra. Ka qenë brapsh. Edhe po qenë brapsh është Pelazge pra. Si punë e stajt janë 3-4 deformime që kanë bërë alfabeti grek. Për të thënë që grekut, që unë alfabetin të dëhi e mora nga Fenikasit, që ishte në lindje të detit me ze. Këta ishin këtu ku janë sot, ku janë Arvanitasit. Mi po këta gjetën Pelazg. Ate, pëse ta merte nga Fenikasit, kur e kishte Pelazgun, një vendasin e kishte aty, që ishte me ABC, me fjallor. Kam një fjallë greke, profesor, që shpjegohet me anë të Shqipës, që ta bëjmë që mund të prekshme? Po para kalo parat.
Para kalos. Kera flok. Po të lutem, kështë kaluani, por ne nuk themin e kalodhi. Kalo themin e. Nësë themi të lutem. Ukidia. Shqip. Ukidia. Nuk e di. Në greqishtën e vjetër. Ukidia. Ne nuk i dia. Po ti thuar greku, gjo më thë nuk i dia, nuk i dia, a i e lexon me greqishtën moderne. Dhe unë e kam isoj pra fjallën. Kam unë, kam ken, kam in, kam dë, kam i, kam di. Dhe nuk e di. Dhe nuk e di e shpreje letrare, shpreje përdorur ka Aristofani. Vazhdojmë. Karafloku. Son, kerafloke, qerozi më qeroz. Si i thonë se Krisa digjyro, se di mirë që Kerafloke, vazhdojmë. Eruditë, ajo që ruan dijen, erudicion, latinisht, greqisht, që a duar shti. Greqisht nuk e di mirë, po italishtën dhe anglishën që diti, 100% të fjallëve anglisht, dhe 100% të fjallëve italisht janë me rejnë Shqipe. Ku vjen naturaliteti gjuhë Shqipe, që është gjuhë e formatuar në bas të kërkesës që njeriu ka dashur, por për veprimin, për fjalla që lë gjurë në natyrë. Nuk e di, thash mirë, edhe njerë pra. Ai nuk e emërton të fjallën atere me një lloj akademizmi si sot. Pra, gjua Shqipe e formatoi që në vitet 20.000, 15.000. Për shembull, fjalla pe. Dhe kur fut në shpellë, ai tha spe. Errësirë, nuk pe. Errësirë, që nuk pe. Kur doli edhe i tha banesës, që jeton i 8.000 vjetë. Tu e gjologjia që më dimon. Kur doli nga shpella, ndërtoj shpinë e pare, edhe i tha shpej, i tha shpaj, po Luriani, Dibrani, i thot akoma sot 16.000 vjetë, 2 jemi 18.000 vjetë, i thot akoma shpej, njësoj si patosi njerëzimit. Dhe fjallë greqisht, me bazë Shqipe, merë fjallorin Omerik, mirë tash, Shqipjen këtu, edhe greqishtën. Nuk ka lidhje greqishtja e sotme me Omeri, po janë të gjitha Shqipja e sotme me Omeri, të gjitha njësoj. Iliadën. Flas, filao, për shumë, nuk kam dhe po i kam gjitha me shkrim të gjera, po të temë për shumë se nuk e di greqishtën. Mi ka thënë, la erë. Pra, kjo ABC tani e greqishtës e marë në vitet 630, pra e të parë, dhe Herodoti thot që e morën nga Fenikasit 1500 vjetë për para. Mi po, Herodoti ka rojtur në vitet 500. Dhe 1500 vjetë ka rojtur Pelazgët në vitet 2000 që bën ABC-n. Se ABC mendohet vitet 2000. Pra gjithë lineari A, B, apo Mikena, apo kultura kretane, ato shkrime, Ajsa Gjenden, disku i Festos, e zbërtheni Kostillo me gjitha këto me një ABC Pelazgë. Dhe mi po Fenikas janë 1200. Atë Herodoti, Gjinjena, prandaj thuhet edhe babaj i vërtet dhe babaj Gjinjeshës. Që kur këta e morën ABC-n 1500 vjetë për para nga Fenikasi, po s'ka nëzistu Fenikasi në 2000. Herodoti është 500 dhe 1500 tonë 2000. 2000 janë Pelazgët që shpikën ABC-n. Pra, Greku mori ABC-n nga Pelazgë, jo 2000 vjetë, që shpikur 2000 vjetë për para, po që i gjeti Pelazgët, i gjeti në Athin, sepse thot Herodoti, Pelazgët paksoheshin dhe Helenët shtoheshin. Profesor, ti tek foto... Pra, ka shumë fakte të tilla, edhe fakt tjetër është, që 630 në ABC e parë në Greqi, në 420-ën, Platoni thot, kam bërë deformime, të vim ke pyetja juaj, këta të uruare dhe kam bërë deformime të mëdha të ABC-s, nga fillimi që e morën 630-ën, dhe në 200 vjetë, ju desh që të nëronin ato që juve dyshoni, germa të përmbysura, germa me lloj kendi e tjere, urdo. Jo, po thoja në bas edhe të fotove që ti na ke nisur. Sho artefakte, sho një plak vari që ka shkronja sipër. Po, kjo është fjallori, i ka në shkronja gjetur. Çfarë vendi, për shumë ajo plaka? Po, janë të gjitha, më tash emisioni juaj nuk është këshill këndësor. Neve, kur do vemi ke UNESCO, do vemi me referenca dhe librat, ma jep librin të me që ti ke si profesor, jam e sigurt që e di dhe ku i ke gjetur. Po, patjetër, për shembull, plakat këtu për shembull. Kjo ka qenë këtu është referenca 82. Jo, më ja, profesor, se kemi Lucia Liej. Atere, po të vazhdoj... Plaka varit dhe të... Profesor, nuk po të them për referenca. Profesor, po të them për vendet, për shumë shtetë. Pa të mba. Ja se këtu shkruan. Pak, keta, shikoj gërmat, ABC-t. Në mes aplik të Vlorës. është gjetur aty. Aty, që të më gjash mas krisht, njek. Kjo këtu, në Butrinë të. Në Butrinë që gruaja e Pirode, princesh, e bukur, mbetëresh, dinte të lironde sklerit nga slavëriat, jep të lirit, kështë drejt. Po gruaja e Greqiti, as drejt vote,
asë dhe të fjallë, asë dhe të delë, ati e mbyllë, nësa gratë shqiptare, princesha të bugra, me dejnë mbretëresha, po ne njofim të udën, po janë 10 mbretëresha si të uda, ma edhe një qika ty. Dhe kjo plakbari, që e sot në putrin, ta i thonë që është një kriqisht e vjetër. Po pse jo ti uruar, me ty e kam, ti akademik? Qa keti, vë? Që stua është një Shqipe e vjetër, që është gju, thotë tjetëri i mathë Albert Nikolajti, Albert Nikolaj në Belgjiki, që këtu janë të mdhejnë vetëm se nuk kemi bashkë në vete. Po bëma ki, që Stepan Pingli, une, Fredi, e qatë tjerë, kemi atë mirësin, e ne kemi mirësin, po të kemi atë mundësin që shqiptarët bëhem bashkë, edhe hajsa gjutarë janë të Albani, në Itali, Alberti, janë dhe emrat bukur me Albert, Albani, emrat Shqipti, dhe ti bësh bashkë, me me të lezi, me një kolos i matë, me me të lezi, ti bëjmë bashkë, ose ti jemi bashkë, të bëjnë qudira ti. Edhe gjua Shqipe, do të lutët UNESCO ta marri gjuhën Shqipe. Jo ti thua është një gjuhë ke mundësi. Dhe kjo plaka dhe një, që është gjua Atikia, thot Albert Nikolaj, më ndjek? Gjua Atikia, gjua që ti thua Atikia, gjua Atikia është 100%, me 102% me shqiptarë, gjithë kohën, dhe bile dhe sot, plasin Shqip në Atiki. Edhe gjuhë Shqipe, një dhoj veçantë gjuhë Shqipe, po atë e thoi pelazgjisht e vjetër, që që greku këtë nuk e bën kur, nuk e bën dot, s'ka mundësi ta bëj pra, sepse unë e bëj atë, se unë jam më i hershëm se ai dhe unë e përmbaj atë pra, e përmbaj, nësa ai s'po përmban mua pra, nuk e di më kupton. E njëta plak, e kene shënë e premte në Lezhë, edhe kër e pjota Murgeshën, po kjo plaka, kjo është një gjuhë e vjetë greke, tha, Murgesha, se që do greku në Lezhë, tani, që këtaru deri në Pire, kuptojnë, deri në Janin, po të këtaru deri në Lezhë, edhe është një Murgesha, është një plakë e vjetër, që gjuhë e Shqipe, gjuhë e vjetër greke, që ka marrë grek, studiusi grek, edhe janë duke studiuar, po ke përgjigje, ka një 10 vjetë, s'kan këtyre përgjigje, s'kan përkthyer kur i dhash përgjigje. Sepse është gjuhë Shqipe, dhe po t'i putet një shqiptari ndritu, si një Kostillo, Agrondalibaj, ka njërë që janë futur këtyre gjerave, unë vetëm ditë mbledh fakte, nuk kam që... Kjo, alfabet Pelazgi, ABC Pelazgi, plakat keramike ruse, jete ke gërmat e Shqipes, jete ke. Diksionar fjallor për sëri, latino e pirotum. Vazhdojnë tjetër në të lutem? Vazhdojnë dy tjera. Po. Ta kalojmë me regjin. Pra, kjo ABC, urdoni. Po kjo, urdoni atë la. Hieroglife egjiptiane. Pa ajo është fare, ajo është mund në lagje Mangalem dhe një akademik tha, se që ishte njeri tha ke kjo që bëjmë le pa na i libri në nëndorë, edhe unë e kësha vërë një ashtë këtë pikër ishte, edhe se që është njeri edhe Sazan Guri tha e, në banë tha e që gjua Shqipe shpegon hieroglifet egjiptiane, po që ke uruar Ardian Vediu? Të duam shumë, të respektojmë Ardian. Tani, unë... Edhe tha, po e ka thënë e që ke me muat. Tani, unë po ledzoja një shka aty, të urtë ta në lanë reze drite, po është në varë, në kohë si për është... Atë vete unë e malë atje. Të vete i sekund atje. Ku? E atje ke, ku ta tregoj? Po këtu do në e tregosh, vetëm s'kemi kohë, do shkosh këtu mbrapa, këtu mund të shkosh. Atu në regu, ja, urdo. Vetëm fare shkull, profesor, se kemi te kaluar kohën. Por kemi kujt ka qënë, pra... Kjo plaka është në Perugja. E quhet plaka e Perugjës. 28 rjeshtën. E ka bërë Petrita Lijet, që du t'jemi sakt me të gjërë, Petrita Lijet, edhe Amerikan. Dhe, fillojmë, lexohet nga djatan të majtë. Po. Të, e, këtu, ja të kështë. Eja. Të, ja është tu. Të, u, re, të urtët, të, ja të kështë, të, a, në, tan, të urtët tan, në, a, na, l, a, la, lan, reze, drite mbivar. Edhe me erej. Të urtët tan, na lan, reze, ullur mbivar. Present, kjo është etuskisht. Etuskisht. Kjo është Shqipja sot. Të urtët tan, na lan, reze, drite poshtë mbivar. English. Our nobles left us raised down the grave. Të gjitha këto të shi, unë i kam këto të gjitha, si kam bërë unë, absolutisht, por janë Shqip. Por i thonë, shekulli 3, 5, 6, gjua e truskishte, e gjithë gjuhë Shqip. Gjua e truskishte, Roma, që thotë Thaligjara, flisë e Shqip, sepse gjo plak, sa? 13.000 plaka e truskët.
Me ABC Shqip, edhe është, a vazhdojnë tjetër, është ajo, thoi, ABC-ja... ABC-ja e Viterbo. Po mi më regullë shumë, po bollë ka gjë. Profesor, po hajde mos Për sot falenderojmë shumë, je fantastik. Pas Fevziut ishte tiri sot, i dyti ishe ti, që bët të shpjegimin në letë. Faleminderit shumë. Okej, mirë, ikim reklama, vim pas pak me të ftuarit e fundit.